Mirë se vini në kanalin tim VIP TikTok ALB. Ai kozaku do mi ai shi atë grun mu në pithela. Atij të ropshirit. Ardi, që dy herë jam hy tu dal prej burgut ti ja la aty, po ti kush e di e lali i futesh për nej bakra dhe kanaçe e frate, në burg. Bona 5 muj ti, të kapi nej gram ty, nej gjo të lehtë shu nej vjedhje, hyn e del ti. Tipat që hyn e dalin janë tipa vari karin e lali. Bin në burg për vari karin. Çunat që bin e rrin na 5-6 vjet bin tamam e daku. Jo si puna kozakut, që i shin grun gjithë lagja që e mbron, mos ta rrafin. Po kur të mërzitet lagja kozakut? Qysh do ngeli kozaku, me kë do mbrohet? Kishe dalë më kishe shajt dje, o të shifsha të grun me sida e kozak. Se me rëp shpien jam çu sot ik ti e met. Ik ti dil për jashtë tjerë. Më shan mu kozaku që ka grun me sida e kar. Që i qiet behia live, i kanë dalë dhe memet. Ai në live behia, oh, shihet ane. Po flet ti për mu e të qifsha roptor kozak motër qiri që grun e ke me sida. Nanën e ke kurv. S'ke bab, ke shpia mër qifsha rop. Ty me tarth në shpi s'ke i burr. S'ka burr, shpia të hapi derën. Ik shpi ti me del plaku im ta shin motrën, ta shin behien mungoj. O të shif Sami Dubai Denisën. Or kozak motër qiri. Del ti të qifsha rop flet për mu e të qifsha motrën. O rop qim që ke shit dinjitetin, ke shit brim në bythës e të qifsha rop. Mirë brim në bythës tate, ke shit në brim në bythës të grus dhe të mamit. Për gifte, për fame të qifsha motrën, o rop qim. Del ti kozak motër qiri më shan mu e të qifsha rop, ke ti gojt flasësh për mu e të qifsha motrën, o kozak. Po qysh ke ti goj për mu të flasësh e la, unë të qirop ty shokve tuj dhe dashnorëve të grus tate. Ato që të qinë grun ty që të thojnë më rruj karin se s'të prek njeri, unë ja qi motrat dhe atyre. Am gjone, o kozak, o të qifsha familjen, mos dil ndalesh për menësh mu na për Elbas, qneti të qifsha rop, ti s'ke qenje në Elbasan e rop qim, ti s'del jerë në Alliasi. O të qifsha motrën, o kozak. Po të shneti me mua, rop qim, të shneti unë të kam dhanë bukërë, na burgu të kam dhanë buk për fëmin e të qifsha rop, të kam gjujt gifte mulusi aman aman. A, o pill motre, tani ti flet keq për mua të qifsha rop, a, o të qif Sami Dubai Denisën e la. Ta martë në Dubai e la, ta baft sheike. Edhe je i knaqti të qifsha rop, ty shokve tuj kozak, ti qi rop ty, drejt për drejt, jam burgun, s'kam unë, po dal unë ta qi motrën vike shpia, o kare, diti, ti e di shumë mirë që unë do të vike shpia i dit, sa të zbres, në Rinas kam me të qi motrën, o rop qim, se ti s'ke burrëri, s'ke dinjitet, s'ke asi gja të qifsha rop, me u marrë me ty bash pis vet, a kupton, i ul vlerat vetes time unë, me u marrë me ty. Del ti më shan mu e të qifsha rop tu në burg tu o pill motre, o të qifsha familjen, që s'ke asi lloj baze për jetën e të qifsha familjen, rri aty kryj burgu, nik tire fit tim kari, se ta qivat fytyrën që paske si babi kozakut. Babi kozakut në Tepelen tu shit paketa me kioske kar. Del kozaku na bo si bos si gru qirë. Ta qi familjen e kozak, ta qi gjakun e fëmis, të grus, të mamit, të babit. O pidh motre, hajde në Elbasan, dili xhiro në Elbasan, të qifsha rop, me që bake ti, jo Elbasani, jo njofun, qi kush hyn për ty në Elbasan, as në Tiranë nuk hyn njeri për tyre, o të qifsha familjen. As në Allias nuk hyn njeri për ty, maksimumi mund vina njani t'japi zemër me llafe se të qin grun para dite, edhe mas dite ja ka interesi me të mrojti qik me llafe. Unë ta qi motrën ty kozak, shokve tuj, dali njani që thot jam shoku kozakut, ja qi atë motrën mungoj, shokve të kozakut, dashnorëve të grus kozakut, ja u qi motrat mu në pith, rop qima, pidh ropshat e vegjël e kar. Del kozak motër qiri më shan mu e të qifsha familjen e kozak, o të qifsha motrën që ti gati se bane semin babe kar, i the hajde martohu me bejen, o të qifsha rop mu në pith, o të qift, ti qif gjithë kategoria sidës grun, o rop qim, ti ke grun me sida e or pill motre, ti grun e ke me sida la. Pse si tregon njerëzve, që ta kanë shi grun e ta qi ndër sy, or kurv. Ë? Qifsha rob mu n'pith. Pse s'të la Denis aty kur doli video që shihja te tjetrën ti? Pse s'e leti Denisën kur i doli Denisës video që u shinte me tjerë? Ça familje je ti je? Ça karderri je ti je qifsha rob? Ti je gru qirë me dokumenta. Unë jam karderr me dokumenta, të qifsha rob, të flas nga qelia. O pill motre. Ç'ne ti je, ç'ne ti pi, kishe pi dje ti edhe dilje më shaje mua të qifsha familjen, ë? O të qifsha motrën, o, o, o i pa fe, o të qifsha familjen, ça të them ty unë e ka, unë ty kam me t'i qi robt e kozak, ti e di shumë mirë këtë gja, sa të dale të qifsha motrën, sa të dal, shaj ti, shaj sa dush, se unë i dite sot, se më kishin nis videon, sa pa sy tani e kar, Kishin sjell videon ka sha dje ropqimi, po ça pill motre e kar, po del gruqiri me dokumenta ala. Mamin e ka kurv, i qesh e behia i diten live, oj ma, oj ma, mos bërtit moj, ça bën moj, tu ju qi live mami re, kara, ju qia robt e kar, ti s'ke bab në shpi e qifsha robt, ik bjeri derës shpis time, mu fush loparit jetoj unë e qifsha robt, o jam unë Elbasanlli, o s'je ti, Tirans apo Tepelens, ça je ti s'ke identitet fare, të qifsha rob, ti je ba, kanë qi bejen 7 veta që ke dal ti e të qifsha familjen. Ç'ne ti me fol ti jo jam unë, ik të qifsha rob, bjeri derës time të del baba, kam bab shpi unë, ty me tiran derës, kush ta hap derën ty e të qifsha rob, kur s'je ti në shpi, ta hap Denisa derën ty, apo ta hap Behia. Ça karderri je ti që ta hap Beia live, ta hap derën Beia ty ke shpia, të vin zen derën ty. Ti thu jo po s'vin dot se kam lagjen. Po normal, lagja të qin grun ty të mron me llafe, se kur vjen puna ke plumi, lagja ka hallet e veta kanë fëmijët e vet. E të vi unë, të qifsha rob ke shpia, ça do bash ti, kush do ta hapi derën ty? Do ta hapi Denisa ropqim, apo Behia? Ça karderri je ti që mrosh me lagjen, unë t'i qi rob dhe lagjese, dali na nja unë do t'i qi rob ty e kozak. Sa dal na burgu, ma e men. Pill motre. Rob qi muti. Flet ti për mua e kar. O të O të qifsha familjen, o të qif Sami Dubai Denisën ty e kar. Se ti për, për i qike me e dhanë dhe Denisën ati të tak. Ma e men. Se s'kam rregullu as kantinën e kar. Ata qifsha motrën e kozak. Kush ana njani aty në allias që janë atë Denisën sot edhe, di rëpshimin e. Ore, lagjen kush e mron e Leo? Po, do vi unë ka ram qaf muaj. Po, më ka sha familjen. E vi unë me kap kozakun, e të ndalësh ti mu të mbash si karder, po ta qi rob dhe tyre. S'po them për ty, po kush do ai që do dali? Ça halli keni ju me komente, se më hani karin dhe ju me komente me. T'ju mylli edhe juve, se s'kam hy për me, me, me rrujt karin me ju. Ku ashe? Comment setting, mylluni e ju qifsha motrat mu më pith aty. Komentet e juja. S'kam hy për komente unë. Ty kozak ta shi grun unë e la. More vesh, ta shi atë grun mu më pithe kozak. Vle që është turp me ta shire se është gjithë sida, po mos dil me më sha mua kozak. Mos dil se ti nuk ke burrëri, s'ke nuk nuk fjalët e tuja s'kan vlerë të qifsha ro përballë meje, o pill motre. Grun kurv ti, mami qihet me komshit. Ti si pill rob shpi mall gjithë ditën s'të ngrefet kari, mi që mos ke fillu dhe karin, qihesh në byth më duket. O pill motre, se duke nejt me pederasta gjithë ditën live. Dhe edhe në byth ke fillu të qihesh ti, rrezik të qin Denis aty, në darkët, të fut kar fallco. O pill motre. U bane karter ti e qifsha rob që i sherr ke bon jetën tate i ke than tjetrit t'hangsha rrakun, o robqim. Ky je ti e robqim. O pill motre. O kozak motërqiri, ke ti gojë të flasësh e ty ti qi rob ty dhe mafia, sa ti në Italia dhe ati kam ja qi rob unë, po ai është i dyti, se ai është robqir pak më robqir se ty. Ty kam e ti qi rob tu me kozak, ty kam e të pa gjithë Shqipëria ala. Më vdek familja, unë të betohem ty, ty kam e të pa gjithë Shqipëria kur do do japësh jetën si kurvë atyre, si si pill motre do qash, o robqim. More vesh. Dil bajeti, shajti të qifsha motrën. Knaqu ti të qifsha motra, se ti ke me hangë gjithën këtë. Që e ke karderti, unë jam burg e të qifsha rob, ti është ti në burg, më shash mu na burg, unë ti ki ta përdhunoj behijen me sekonda, o kar. Se kështu kam ra në burg këtë herë, më shau mbani llafe tjetri, i ka ja qiva rob mu në shpi. Ti të qifsha rob, je karder. Mos harroni bani like dhe subscribe. Ku je karder ti, dile pra rob shimi, i ku do ti kështë tak merresh, se unë nga burgu s'kam ça të baj ty të qifsha motrën. Unë këtu nga kjo qelia nuk kam ty ça të baj. Edhe s'du të merrem me llafe, po do t'i qi rob kur dal nga burgu, e more vesh, se gjoja kishe thanë dil shaj baje provë dhe jerë. Ta qif, o, ta qif familjen, o kar. O kozak motër shiri, ç'ne ti e kar? Ç'ne ti, dil baje provë shaj dhe jerë ke thanë e kar. O të qifsha motrën e kar. Pa te motrën e la. Kene i motër të mirë e la se më kam gju që ke dhe i motër ti, të qifsha motrën e kozak. Unë s'kam motër, jam çun i vetëm. Shaj na motra ti shaj ça dush. Po unë ta qia te familjen ty e kozak. More vesh. Behijen ta shkel me kamela. Marr dhe keben me vete. Të vi dhe kebja, se e ka fiksim. O rob qim. U bane ti e të qifsha rob se mu nuk më del nuk më del pija ma i me e kar o rob qim. S'më del e keqja e kar. U bane ti të qifsha rob dha 70 euro mor motër qir kur jena hy për herë të parë live. Më çoje live-in e të qifsha rob ti thoje Florit oficial para 2 vjetëve aman aman fute me Francin. Gjujta Ferrari ma lype Ferrarin sy 5000 vetave ta gjujta të nesmen se majte llafe. Po je rob qime pra. Je rob qim. Je rob qim e të qifsha rob, me mu merr zemër del e shan tjere, këto tjerë si shan ti babain, MNP, këto tjerë se janë jashtë këto. Kurse ke Franci, i fut dy gota ti të qifsha motrën edhe del e shan. Po ka me ta qi motrën e kozak, se unë jam i vetmi që ka me djek jetën ty e rob qim, nga gjithë to që ke shajti, edhe ke kujtu se hajt dhe Franci si këto tjerë të është e shajnë TikTokun edhe mbyllet si muhabet, Për shpirt xhaja që më ka vdek ka me ta shi familjen e kozak. Mos dal ça nga burgu. Sa jam burg baj pallariu. Se s'ka mundësi me të bo gjo. Nga, nga burgu unë s'ka mundësi me të bo gjo. Se unë mam ke bolet e mia, nuk mam, nuk i çoj grun, qysh ja çon ti grun tjerëve dhe merr zemër, të qifsha rob. Mam ke bolet e mia, unë ti shi ke bolet e mia, mam dhe shumë tjerë. Jo vetëm unë, mam unë, mam dhe tjerët ke bolet e mia. Edhe unë ty ti shi motrat mu në pith. Motrën kunatin ta shi kunatin mu në byth. More vesh, me që e dashke kështu kunatit tat, babit në tepelen që e ke që të shet paketa të shifsha motrën, Ma thirrni atë kozakun këtu ma fusni se do t'ja shi atë motrën. Ku është rob qimi mutit e kar. Te shifsha familjen kozak. Më shanti mu ke burgu këtu po të shifsha motrën. O rob qim se më ke provoku veti pari. Ta shi motrën e re. Ta shi familjen ti se ke i deno kar. Kam ja fute siropin mu në byth Denisës, o kurv. E ti ke për me marrë me video. O të shifsha të motrën. Po ti po vdese të shifsha rob. Ti po vdese kar. Shpia jote është u lut natë për natë, ishalla po vdes ti e të shifsha rob, po të pusho zemra, e, që ti marrin dhe ato dy lek që ke, ti ki të shihet beja me Denisën orgji, dyshe, treshe pasaj, se tani shiheni çik shu ato me siklet, Se ikën a mrapa ti, o mami, o mami, që po ban? More vesh e pill motre. Po luten ato të shtëpisë tate që të vdesësh ti. O të shifsha rob. Ka nes qiri Denisa mram. Shumë pa karakter, pa norma, të shifsha rob, burri që a burr, o a karder me të gjithë, o, o s'është fare, thuj, o vllai, u mund ka dal boja, më shani, më bani, po dalësh ti bash si karder, të shifsha rob, o pill motre, po unë jam mrena, re, jam burg, o të shifsha rob, ti e di shumë mirë, edhe për qa jam, o pill motre, edhe pse kam kaq kohë që po rri, po rob qimi i vogël, del ti ba karderin e ka, po nuk të shkon e të shifsha rob, Se kur i thu tjerëve tanë shakarin ti, kur të shajnë tjerët i thu mirë na fali, me ke Franci që jam burg, të qohesh ti del aty shan, unë ta shi Denisën, o kar, ta shi Denisën mu ngoj ta shkel me kamerë, o ropqim, ja shkel kafkën, e vras,. T'i vras femrat e shpisë, nuk t'i shi, o kar, se i ke me sida ti, ti fara jote duhet, duhet shfarros. Brezi jot, fara jote, që po na edukon rinin ti, të qifsha motrën ti, po na edukon 15 vjeçare ti, të qifsha rëp. Te shkërdhefsha motrën e kozak. Ty, kunatit tat, e të gjithë ça i ke, kene karder në fis. Ja, shi motrat mu më pith. More vesh. E ik bjeri derës ke shpia ime, se unë kam bab që më hap derën. Kurse kur të vi unë ke shpia jote, kush do më hapi derën mu? Ha? A. Beia B. Denisa C. Jot motër Keni tre mundësi tani, kush mund ta hapi derën kur t'i bi derës kozakut unë? A, B apo C? A të qifsha rap apo t'i kesh gjithë familjarisht atë ditë në shtëpi? A të qifsha motrën se sa dale, o kozak, je i pari, më vdek familja, jam betu edhe në privat, e din shumë njerëz, edhe ti e di shumë mirë. Unë ty kam me ta shi motrën e kozak, sa dal, me rob shtëpie. Nuk ze gjumi mu pa të shi rob ty, unë pa, pa të dëgju një zujere ty. Pa ta futjer karin mu n'gojë, o rob shim. Dole ti more zemër më shave dje mu, a? A kozak? Po pse kështu janë burrat e la, kur pin ban karderra, kur i del pija pasaj thënë jo lali na fal, a? Kështu, kështu, ky lloj gangsteri je ti. Gangster që marrësh ke bolet e tjerëve, që thu jo lagja, jo kjo. Po kur të mërzitet lagja me ty, ça do bash ti pasaj? Di përballosh dot 120.000 kara talliasit që do vinë të shinë ro pasaj? Se s'do rri gjithë jetën lagja me ty. Lagja të mron me llafe. Me vepra të vjen të shinë rop Franci pasaj, kur dal nga burgu, edhe i vit burg kam. I vit, i vit e gjys. Shijoje jetën, i vit e gjys. O pidh motre mashkull. Shijoje ti qifsha rëp, mos e rruj karin. Te qift Sami Dubai Denisën ishalla. Sami Dubai ta qift Denisën e la. More vesh. S'ta qine jo, se ke me sida ti vari karin. Mashkull kurve kar. Del ti m'shan mu në burg e kar. Jam burg e qifsha rëp ça t'bana, o pill motre. Më kishin kapi meme mu kishe ik ti ko kishe komentu aty oo kishe tall karin kishe shajt ja të qifsha rob ça ke ti të qifsha motrën me mu ça ke ti e rob qim ç'ne ti e kar qia rob te kar sa poshtë kemi ranë e kar o sa poshtë kemi ranë me na sha kozak spiuni që futi Klevion në burg Kozak spiuni që futi Klevion në burg që del e thotë jo do i çoj paket jo do interesohemi jo do bahemi po ti je ma motër qirje ti ke fut Klevion në burg o rob qim del aty thu do i çojmë ni paket i qifsha rob ty kam me t'i qi rob Klevio i pari jer unë i dyti po qe se dal para Klevios po qe se dal para Klevios kam me ta qi rob s'do djeg makina unë s'djeg makina unë o rob qim unë të djeg kocka ty e kar kocka do t'i shkrij o motër qir Kockat e se unë s'kam ça hum na jeta, s'kam unë fmi, familje, gjo, që s'kam unë tek pull jam unë, o të qifsha rob mu m'pith, i nani bab kam. S'kam ça hum unë, ça le mrapa. Ty do ta qi motrën unë e kozak. Më rob shpije nuk e vazhdoj unë jetën kur dal jashtë, nuk e vazhdoj unë jetën, të nesërmen, të pasnesërmen, të pri pasnesërmen, pa t'i shi ty robt e kozak, ti e di shumë mirë këtë. Mu në shpi do të vije, o kar, mu në shpi do të vije, o kar. Mu në shpi do të vije, do t'i qi robt dhe ty dhe mafias kam për me ik në Itali, kam me ja qi motrat mu në pidh. O rob qima, dy meshkujt ma kurvat në trojet shqiptare, ti dhe i mafia Italisë, e i Sebastiani, ju jeni e kar. Meshkuj kurva që rruni bythën që hiqni vetllat që rrini me pederasta që lypni lek që shisni gjakun shisni fenë shisni familjen ju jeni e la morët vesh. E bana këtë live se sa hapa syt M'erdhi ajo video ma kishin çu që më kishte shajt dje ai kurva i kërkoj ndjesë Gjithë shqiptarëve, çuna, goca, gra, familjarë, kushdo që mund ta quj veten njeri me norma, jo ju degjenerumit, ju që vini për meme, për për me shty kohën. Të gjithë ju që jeni njerëz normal, që ndoshta po shihni, po çuditeni çka ka Franci sot. Ju kërkoj ndjesë të gjithëve për për fjalorin, për sjelljet që kam bë tani, se jam shumë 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 i mërzit e la se. Ja t'jua shpjegoj tani po flas me publikun. O la, për shembull çohet i ropqim që ja ka qi rob gjithë bota, gjithë Shqipëria, e shajnë aktualisht live e ja qin rob edhe s'i thot gjë. Çohet tani më shan mu që jam ke burgu. Se e di thot ky në burg. Tani unë s'di çoj babin atij xhajen kushurit, se s'jam kategori me të përzi familjen me TikTok me këto, se është turpi i madh i Zotit, a kupto? Edhe ky thot, ky jam burg, thot vari karin, ta shaj Francin, unë dukem ja 5 minuta gangster këtu në TikTok duke shajt njërin. A kupto? E më ka shajt mu dje ropqimi. Pa i se di sa shumë keqe përjetoj, unë kam 3 vjet myll, jam çmene la burg. I llafe vogël mu, a kupton, unë sa harroj gjithë jetën i me këte. Ja këtë që mbani mu ropqimi, unë s'ja kisha harru pa mba këte. Mbani dhe këte, unë do të shi rop të kozak. Do shes shtëpia, o ropqim do të vras. E, o pill motre. Se s'besohet ty. Nuk besohet ty të qifsha rob. Nuk besohet ty të qifsha rob, vetëm maje mene kozak. Edhe ju kërkoj ndjesë gjithë juve tjerëve la që po më shihni këtë situatë, me rob shtëpie. Ma bani hallall krejt e la, se nuk e meritoj unë të jem kët, në këtë gjendje kaq tulët të kulturës time, të edukatës e la. Ma boni hallall krejt. Ndi iki me se do rregulloj çik kantinën, se më kanë ardhë thë djathi i bardhë, sot do bëjmë gatime, do bëjmë, do kënaqemi e la. Shi sa çokollata ka marrë. Ju du fort krejt dhe ma bëni hallall ju të gjithë, ju au qi motrat ju shokëve të Kozakut e re. Shokët e Kozakut, dashnorët e grus Kozakut. Kush ana njani që thot dal unë për Kozakun, ja u qi, ja u qi indet, indet, damarët e trupit, kal, kapilarët. Morët vesh, ato kapilarët që keni na për trup, ja u qi, ja u fus karin mu kapilarët. Mos harroni bëni like dhe subscribe dhe shihemi në videon tjetër.